Unë 2017 kam qenë i ftuar në Kongresin Amerikan. Me rastin e 100 vjetorit të revolucionit tetorit, në ndërim të këtyre viktimave të këtij revolucioni. Aty merrin pjesë personalitete të ndryshme, presidenta, kryeministra, ministra, politikanë të ndryshëm, historian, dhe aty u tha që në luftën e dytë botënore, lufta e dytë botënore shkaktoi 60 milion viktima. Ndërsa në kohë paqe, ky revolucion i kuq që përfshiu për fatkeqe dhe Shqipërinë dhe një pjesë të Evropës lindore, shkaktoi në kohë paqe 100 milion viktima. Nërsa pjesa perëndimore filloi rindërtimin e vendit, pjesa lindore që u pushtu nga si diktatura komuniste, ku më zellshme u tregu Shqipnia, filloi rindërtimin e kampeve dhe të burgjeve. Kishte një shtet të rrethuar me tela. Dhe për fat keq, edhe sot kemi do tela në trung. Nuk jemi çliru, nuk e kemi çliru veten nga paragjykimet. Është të mërshme që mas 32 vjetësh, në gjova para pak javësh në Muzeun Historik Kombëtar u bë një ceremoninë me rastin e 65 vjetorit të shoqatës veteranëve. Sigurisht që veteranët ndërohen në gjithë botën. Por të dalish në një shfaqje publike dhe t'i thurish lavdë komandantit, cili komandant? Komandantit që vrau gjysmën e popullit, që mbolli përqarjen, që mbolli varfrin, mjafton t'ju kthesh sekuencave filmike dhe të shohësh eksodin e 91-shit apo dy korrikun e 90-s. Për të parë se si ishte gjendja e Shqipërisë më parë.